7 muaj pas tragjedisë në Puls në Koçan, sot ka ndruar jetë muzikanti Vladimir Blazhev Pancho nga bendi DNK, i cili u lëndua rënd në zjarr dhe e trajtohej në spital privat. Numri i viktimave është rritur në 63, kurse prokuroria thotë se trupi i Panchos do të dorëzohet për autopsi. Prokuroria publike do të lëshojë urdhër për autopsi të personit për të cilin procedura u pezullua përkohësisht, pikërisht për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, njoftojnë nga prokuroria. Blazhev ishte pjesë e hetimit për zjarrin në Koçan për shkak të piroteknikës që shkaktoi flakët. Në ndërkohë, prindërit e viktimave në Koçan, përveç marshimit protestues, filluan bllokime 1 orëshe rreth rrotullimin e qytetit deri në fillimin e gjykimit për tragjedinë. Nëse nuk ka përgjigje nga organet, prindërit thonë se do t'i zhvendosin protestat në Shkup. Aktakuza kundër 34 personave fizik dhe juridik për zjarrin në Koçan, në të cilin pronari i klubit të natës Puls është i akuzuar i kryesor, është marrë tashmë, megjithatë ende nuk ka datë për gjykim. Gjykata penale tha se palët në procedurë do të njoftohen së pari për datën. Gjykata penale gjithashtu informoi se ekzistojnë 3 mundësi për vendin ku mund të mbahen seancat dëgjimore në ndërtesën e penales, në sallën e re digjitale të gjyqit në Idrizov ose në sallën e madhe në Supreme. Më parë, kishte njoftime se gjykimi për këtë rast do të mbahej në Idrizov për shkak të madhësisë së sallës, por ende nuk ka vendim zyrtar. Nga ana tjetër, prokuroria për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit po zhvillon rast të veçantë kundër policëve të përfshirë në tragjedinë e Koçanit, por aktakuza nuk është ende gati dhe hetimi atje ende vazhdon. Dje njëri nga oficerët e policisë së përfshirë në këtë rast ndroi jetë, ndërsa prokuroria për krim të organizuar mohoi informacionin e disa mediave se polici ka ndruar jetë në paraburgim.